E cilë në kandidaturës të doktor Gjevatit, ka ndarë kohën e tirë, tani do të prezentojnë para josh një video material ku do të paracit që azim. Shumë i angazhum e me kujdesin më të madhë për njerëz të Luginës. Nuk e bën këta me i diskriminu tjerë, se i donë gjithë edhe i respektojnë gjithë, po e bën me kujdes. Une jam i gëzum që disa punë që gjatë kanë pritë edhe për vllazit e motrat tonë të Luginës, që ata për me shku për me marrë dhe dokumenta ose me marrë një shtetësi, i tajtojmë si me konë të Kinës. Do të ndryshojnë, Kosovë kanë me ndryshu, Mosarani, ato kanë me ndryshu si dojë. Do të ndryshojnë në Kosovë edhe financimi, një financimi dedikum për njerës të Luginës, disa privilegje që do t'i gëzojnë edhe në shkolla, edhe në universitet, edhe në tema tjera, pra një kohët, një përfasim do t'jetë, po me që tash do të vjen koha me i tregu me punë, nuk po i foli më shumë. Aliansa dhe programi Aliansës do të mbështetet në zhvillim ekonomik. Infrastruktura do të përfundon. O me Recep Kadrijën, o pa Recep Kadrijën, jenë atë 67 km rrugët të cilat duhet të kryen në komunën në Gjilonet, ato kanë betë rrugicat të vogla. Kosta e aty në rrugicat gjëllëve është 5.3 milion. Edhe kanalizimet do të përfundojnë. Mua kam interesant që shmishti i punë të djenëveri, që janë sonë të këto salë. Aliansa delë me program qartë ekonomikë, delë me program qartë për studentët. Ne do të hapim vendet punës. Si do të hapim vendet punës? Nesër, e dhamë një shembull, se mas datës 22, përkështimi jam do tjetë të hapja vendet punës. Nesër, në shkru një marrëveshje me një konsorcion francez për hapjen e dy fabrikave në Gjilan për 500 vendet punës, për qytetarët e komunës tonë. Qëka të dojmë me studentët të cilët përfundojnë fakultetin, me studentët të cilët janë në vitet e fundit të studimeve. Aliansa ka vërë ka që qdo vit t'i punsoj nga 300 student për 3 muaj gjatë kohës e verës me një kosto prej 207.000 eurove. 135.000 do t'i nga subvencionet e komunës së Gjilanit, ndërsa 135.000 do t'i sigurojnë me mbështetje të kryeministrit të Radinaj nga Ministria e Punës dhe Mirëqenies Sociale.